Mirë, jemi së bashku në transmetim të drejt për drejt. Do doja të lidhesha tani me kolegen Klodiana Xhiaj, me të cilën do të mund të diskutoj, ja tek jam me Klodin. Klodi, mi mbroma, mirë se vjen drejt për së drejti. Të komentonim pak së bashku deklaratën e policisë së Durrësit lidhur me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur ditën e sotme, na ka tronditur të gjithëve, ajo e Shëna Vlashit. Mirë mbroma dhe sërish nga Durrësi. Ka qenë drejtori i policisë vendore, zoti Skënder Hita, i cili në një deklaratë për mediat ka vardhur të gjithë ngjarjen shumë të rëndë të ndodhur në fshatin Shëna Vlash, ku është arrestuar tashmë dy vëllezrit së bashku me motrën, fëmijët e çiftit Meta, për vrasjen e kryefamiliarit Kullumb Meta në datën 10 shtut 2024. Drejtori i policisë ka bërë me dije se në pranga ka rënë Hysen Meta, 25 vjeç, djali i madh i familjes, Gerta Meta, vajza e cila deklaroi dhe planoi krimin e kryer përpara oficerëve të policisë së Durrësit dhe grupit hetimor një ditë më parë, po ashtu është arrestuar edhe djali i vogël i familjes, Amarildo Meta, për bashkëpunim në fshehjen e trupit. Sipas drejtorit të policisë së Durrësit, ngjarja ka ndodhur në datën 10 shtut 2024, ku ka qenë 25 vjeçari, ai cili ka shtënë në drejtim të babait plot 4 herë me plumba dritar. Më pas ka qenë motra dhe vllai tjetër, të cilët kanë bërë të mundur zhvendosjen e trupit, paketimin e tij dhe varrimin në oborrin e banesës aty ku kishin hapur edhe një grot 1 metër e gjysmë. Policia e Durrësit bëri me dije se po sot nga kërkimet e vazhdueshme është bërë e mundur edhe gjetja e armës së krimit, një pistolet model 54 e hedhur në vaskat e peshkut, pikërisht rruga që kanë marrë pas të krimit vëllai i madh 25 vjeçari i cili ka lënë automjetin e babait në kryqëzimin e Flakës midis Shëndlashit dhe Flakës, aty ku gjet dhe automjeti 3 ditë më pas në datën 13. Nga kronologjia e cila ka bërë drejtori i policisë pas hetimit intensiv për zbardhjen e kësaj çështje, është bërë me dije se edhe nëna e bashkëshortja e Pullum Metës, viktimës 50 vjeçar, nëna e tre fëmijëve është proceduar penalisht për fshehje të krimit. Ajo nuk është arrestuar, por ka nisur kallëzimi penal edhe ndaj saj, ndërkohë që ditën e nesme pritet të kryhet ceremonia mortore për 50 vjeçarin, i cili u zhvaros ditën e sotme nga ana e oficerëve të policisë dhe trupi i tij është dërguar në morgun e spitalit të Tiranës ku kryhet dhe ekzaminimi mjekoligjor. Nga provat e grumbulluara nga policia e Durrësit bëhet me dije se janë gjetur gjurmë të shumta për sa i përket bashkëpunimit të tre fëmijëve pas vrasjes së babait nga ana e 25 vjeçarit. Drejtori i policisë së Durrësit ka konfirmuar se ka qenë djali 25 vjeçar, ai i cili ka planuar sot para grupit hetimor edhe vrasjen ndaj babait të tij. Klodi, qëndrojmë pak këtu, të lutem, ndjesë që të ndërpres, po për ta kuptuar më mirë. Dim që këtë krim e ka marrë përsipër vajza 19 vjeçare fillimisht, paktën në informacionet e para që dolën pas kësaj ngjarje. Tani na rezulton se është djali që e ka kryer, pra djali i madh i familjes se ka kryer. Tani, realisht, ka një arsye shumë të fortë se e gjithë këngjari i ngjan një skenari filmash, po ka një arsye shumë të fortë që ka ndodhur këngjari e rëndë dhe kanë vrarë babajn, apo është ajo arsye banale që babaj kërkon të marton të vajzën 19 vjeçare? Atëherë, nga hetimet e kryera deri tani, rezulton se shkak i vrasjes së babajt është pikërisht pejesa e pa dëshiruar nga ana e vajzës 19-vjeçare. Kjo është bërë konflikt, shkak i konfliktit në familjen Meta në zonën e Shëndlashit në Durrës, që djali 25-vjeçar të qëlloi babain me armë dhe në bashkëpunim me motrën 19-vjeçare dhe me vëllain tjetër 22-vjeçar dhe së bashku me nënën të shehin trupin dhe ta varrosin përpara oborrit të shtëpisë së tyre vetëm pak metra larg nga kasolja ose skena e krimit ku edhe e qelluan me katër plumba, u qellua me katër plumba nga djali i madh. Dhe ka dëshmitë e dhëna të antarëve të familjes Meta, të cilët kanë qenë që prej ditës së djeshme dhe sot të shoqëruar në ambientet e drejtorisë së policisë, shkak i vrasjes brenda familjes ka qenë pikërisht pejesa e pa dëshiruar nga ana e 19 vjeçare, e cila për të shfaqsuar vëllain e saj 25 vjeçar e mori përsipër krimin,
duke deklaruar se ishte ajo autoria e krimit vrasjes së babait të tyre me 4 plumba. Ndërkohë që pas punës disa orë hetime të vazhdueshme dhe marrjes në pyetje të 25 vjeçarit Hysen Meta, djalit të madh të familjes, i cili është 25 vjeç, policia e Durrësit bëri me dije se ai ka pranuar se ka qelluar me 4 plumba babain e tij dhe më pas të gjithë dinamikën e ngjarjes, paketimin e trupit dhe varrimin e tij përpara oborrit të shtëpisë e ka kryer me motrën dhe me vllajin më të vogël. Dakord, mirë, Klodi, faleminderit shumë për këtë raportim drejt për së drejti, shumë detaje ke sjellë lidhur me këtë ngjarje të rëndë, ndërkohë që unë doja tani të dëgjonin pak edhe atë çka policia e Durrësit ka thënë.